Kalush Maria në shkallë vendi është 89 presi 11%. Kanë marrë nota të nivelit 5 ose 6, gjithsej 19.015 nëzënës, do me thënë 59 presi 6% e sasis totalet nëzënësve. Kanë marrë nota të nivelit 7-8, gjithsej 7.368 nëzënës, do me thënë 23 presi 0.6% e sasis totalet. Kanë marrë nota të nivelit 9 ose 10, gjithsej 2.097 në zënës, do me thënë 6 presje 56% e totalit.